Ajax Inter. 1-1. Fiton Interi për Fiton mua. Interi. 0-1 për Interin. Me dy gola fiton për mua. Amsterdam. Plus. Unë jam dakord me zotin Zarxhellari barazim, jo 1-1, 2-2. Bayern Chelsea. 4-2 fiton Bayerni. 4-2 Bayern sot Zarxhellari. Tonia? 3-1. Bayerni. Bayern. 2-0 Bayern. 3-2 them unë Bayerni. Ka gola. Liverpool, Atletico Madrid, Atletico Madrid nuk ka Julian Alvarez, ata janë me fat. Këtë sezon janë super me fat ata. Liverpool Atletico fiton Liverpooli për mua. Atletico më duket kantier komplet i hap, edhe nuk më duket ekip që nuk ka gola, me thon drejtën. Liverpooli besoj që do bëjnë ndeshje të mirë, ndryshe nga këto që kemi pa deri tani me këto fitoret në fund. Shopo do t'ia zgjidhi prap. Unë mendoj se nuk e zgjedh Soboslaj, e zgjedh ose Gakpo ose McAllister, po fiton Liverpooli, po nuk do ketë gola. 1-0 për Liverpoolin. Zoti ja. 1-1. Shi, dakord që shtroj do parkoj autobusin, po edhe Burnley e parkoj autobusin, nuk pash se gjeti shumë zgjidhje Liverpooli. Kam vetëm një problem, jam dakord me zotin Zarçellari me një gol fiton Liverpooli 2-1, vetëm mos ta bëj virë se nuk durohet më pastaj ta kesh këtu zotin Denis po ta them këtu. Artemis që të na Qofse çmendi me gjithë në- flop jam virë. Në qoftë se.